Si ta bai fëmin të jetë më kreativ, të jetë më kurioz, ok? Kjo është një pyetje që më varet të ditë në mesazhe. Përgjigja është me kanë vetvetja. Është shumë e thjesht me lanë fëmin me kanë vetvetja sa është i vogël. Një fëmi 3 vjeç që thotë du më ba astronaut, kur është i vogël, nena, wow! Po ba me thonë 16 vjeç, du më ba astronaut, nena, rrime ka në tokë, ki dormeq. Kështu që me lanë fëmin me kenë vetvetja, me besu në fuqinë e ti, në ato menime që i vinë krijuese, okay? Në ato menime që i vinë menime kreative, me lanë e me besu në gjo. Nështë asko me arritë kur, po qërë do dhuj gjoje që ai të ketë menje, ka me i dhanë mundësin me shprej talentet e veta. Atëherë, mos ta shohim atë objektivin astronautit si diçka jashtëzakonshme, që është e parrishme, po ta shohim si një mundësi për me i leju fëmis me kenë vetvetja, me shfaq talentet e tija, me kenë kurios, me kenë krijus, okay? Kështë që me kenë vetvetja.